E ditë kryetor të sa banorëve do t'jeni? E di, me regjistrimin e vitit 2019, ka ndalur statistika zyrtore 34.500 ashtu. Po e dim që s'është numri realja? Vlerësimet e fundit për vitin 2019 nga enti statistikave të Kosovës janë dikon 39.000 banorë. Mirë po, vlerësimet reale që konsiderohen se janë reale janë dikon 55.000 banorë, mund të shkojë deri në 60.000, por në fushë Kosovë kemi një numër të madhë të banorëve që kanë orë pej komunave tjera, po që nuk janë regjistrua si banorë të fushë Kosovës. Si është e mundshme, këtu duhet dalë, jo për t'ju vendosën pozitë pakandshme, me që paka shumë e njëta vlenë edhe për kandidat tjera, kom po që edhe në debatet tjera, po luni me shifra, përshkak se dhëna të sakta nuk ka. Edhe si është të mundshme që të bëhet projekcioni, ose të bëhet programi për një komunë, ku shifra variron prej 39.000 në 60.000? Ose sa është sfidë, ose që ka është programi juaj? E morëm realisht numrin e banorëve, është e vërtet aty dikun 55.000 janë. Edhe ne i përgatisëm për 55.000 banorë. Edhe brenda ati programi për 55.000 njerëz, cilat janë prioritetet tuaja? Prioritetet e mija i kam rënditur në 6 shtylla, është ngritja cilësis në shërbimet shëndetsore dhe zërimit tyre, ku kemi vendosur të investojmë 4.350.000 euro investime kapitale për 4 vjeqarën e arshëm. Një arsim me më gjithë përfshirës dhe cilësor, kemi vendosur të investojmë rrëth 3.740.000 euro. Pastaj vjen kultura, rinia dhe sporti me investime 5.020.000 euro. Në infrastrukturë dhe urbanizëm është e 4 shtyllë 6.160.000 euro. E 160.000 euro, e pesa është ambienti dhe rujtja e mjedisit, kemi vendosur të investojmë 3.684.000 euro, dhe e fundit, por jo ma pak e rëndësishme, zhvillimi ekonomik lokal, biznese, përkroja bizneseve dhe agrobizneseve, krimi kushteve për zhvillimin e tyre, kemi vendosur të investojmë 3.240.000 euro, dhe kemi një këtë bashkëfinancimi projekteve me që përshien rrëth 1.000.000 euro ku përshien bashkëfinancimet me nivellin që... Nëse ju përsova mirë, për flasim për 7.194.000 euro total. Këto investime, ju thate 4.5.000.000 euro për shëndetësin. Shëndetësia është një prioritet në programin të uj. I takon më shumë se 20% të bugjetit, pasi komuna Fushë Kosovës, bugjetin e ka vjetur, të këti vide ka 11.5%. Milion, po po, 5 milion. Edhe cila është i miratumër për vitin 2022. Edhe për vitin arshëm, ca bugjet mund të shpërndani në këtë fushë? Edhe ku janë prioritetet e juaj në këtë sektor? Për vitin e 2022, në qoftë se ju i fitoni votat. Tu shifra janë për 4 vitet e arshme. Për vitin e parë, lutem. Tu përfshihen, do me honë, dohen në 4 vite, dhe për vitin e parë ne kemi prioritet menagjimin e pandemisë. Si duhë. Do me thonë me ju ofru vakcinimin gjithë dhe qytetarëve të Fushë Kosovës, me ju ofru teste ofër dhe se cilën qendrës mjekësis familjare në për ambulanta dhe normal kemi në shëndetësi kemi edhe projektet kapitale në ndërtimin e një qendrës mjekësis familjare kemi në lagjën e Hekurus. Në cilën lagjë? Në lagjën e Hekurues dhe kemi, do t'i funksionalizojmë ambulantat të cilat objektet janë ndërtuara në fshatin Hens, Bardhi Vogull dhe në Grabos, janë ndërtuara për qeverisjes aktuale komunale, por nuk janë të lëshura në funksion. Më falë, a mund të ndërhy pak, zotë i Bajqinë, ca o shumë rëndë si tani jo jeni kandidat nga Levizja,